Hallelujah, hallelujah. Misaela. Dhe Perëndia I shpresës, let him bush me shfado gëzimi dhe pache në antë besimin. Që të keni mbushulli në shpres, më antë fuqis së frimës e shend. Hallelujah. Okay, ne kemi parë që kur ne besojmë, derisa ne qëndrojmë në besim, vetë Perëndia I shpresës do të në mbush me shpado, me gjithë gëzimin dhe paqen e ti. Edhe sot shpigon që ne me këtë qëllim është që ne të kemi mbushulli, ne të kemi bollëk, ne të kemi një super tepritës në shpresë. Si, me am të fuqisë së frymës së shenjtë. Po, kur ne qëndrojmë në pozicionin e besimit, me veprët e besimit, fryma e shenjtë do të na mbush me shpresë. Edhe kur ne qëndrojmë në këtë perspektivë, me veprët e besimit, në çdo kohë, çfarë ndodh? Ne kemi çfarë gëzimi dhe paqe. Sepse ne jemi duke besuar, ne jemi duke qëndruar në çdo kohë, qoftë mes natës, në besim, edhe me veprat e besimit, jo thjesht mendimet e besimit, jo thjesht fjalët e besimit. Të dyja janë të rëndësishme, por besimi gjithmonë duhet të shoqërohet me veprat, apo jo. Pa veprat është të vdekur. O vlezër dhe motrat, çfarë privileg kemi të shohim fjalën e Zotit, të kemi fjalën e Zotit në gjuhën tonë. Unë mendoj sot është mirë, sugjerim është, okay? Është mirë thjesht të falenderojmë Zotin. Falenderojmë çaj është Perëndia I shpresës, që frymë e shenjtë, frymë e ti, është në ne. Edhe ai, kur ne qëndrojmë në besim, ai do të na mbush me shpresë. Mirë, ju lutuni, ju falenderoni, si ju mendoni është më mirë. Halleluja. Vazhdoni në lutje. Vazhdoni, ne kemi shumë gjëra për të falënderuar, apo jo. Ju bekoj. Ju bekoj me një ditë plot me Zotin. Plot shpresë.